Po treko pak historinë e kësaj makine. Kjo mendohet që është makina që Enveri përdori gjatë luftës II Botërore, që u thonte nëpër qytetet e Shqipërisë. Personat në falë se nuk ja di emrin, i kërkojnë ndjes, po janë shumë gjëra për të mbajtur mend. Po duhet të jetë aty. Fiat 1100 3753. Po, është biti, po, është i zoti i makinës. Edhe ky ka rimar makinën e vet që ja kishte sekuestruar shteti gjatë periudhës komunizmi dhe ka restauruar. Po, po mendohet që është makina... Se ngjyrë e bukur? Po, është restauruar si makinë, do të thonë. Edhe prandaj thash që restauratorët janë shumë manjak në restaurimin e tyre.